Për gjatë 4 viteve të fundit, shpenzimet e Bankës së Shqipërisë janë rritur në mënyrë drastike, duke kapur shifra që nuk justifikojnë punën e një institucioni qendror bankar, që duhet të jetë vetë shembull për menaxhimin e fondeve në kohë krize të thellë ekonomike dhe reduktime e shpenzimesh. Në një material të vënë në dispozicion të Kuvendit të Shqipërisë më 31/2012, pas kërkesës së deputetit të Partisë Socialiste Rion Braçe, jepen të plota pasqyrat me shpenzimet galopante të Bankës së Shqipërisë, duke treguar në mënyrë të qartë rritjen e pandalshme të tyre në shpenzime personeli për kompensim ushqimi, shpenzime sporti, shpenzime qiraje, transporti me bileta avionësh, treni apo autobuzi, si dhe shpenzime për udhëtimin e shtetit. Kështu në vitin 2011, kompensimi për ushqim shkoi në 5.555.000 lekë, ndërsa për vitin 2012, ushqimi bankës ha 11 milion lekë të reja nga buxheti i shtetit. Duke e motivuar me shpenzimet për ekipin e firmave në voleybol, institucioni qendror bankar harxhoi në vitin 2009 një shifrë astronomike për 27.877.000 lekësh për sportin dhe për vitin 2012 është parashikuar një fond i rritur në shifrën 3.714.000 lekë të reja. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani gjithashtu pagohet me një super rog në krye të kësaj banke, të cilën ja kanë zgjidhur presidenti i vendit Nishani, madje dhe presidentët e dy prej fuqive të mëdha ekonomike, ai rus Vladimir Putin dhe ai kinez Hun Jintao. Ka qenë në kryetar i grupit socialist Rion Braça, i që ka bërë një përllogaritje të fortë për rogun e Fullanit, duke deklaruar se ati kushton më shumë se kujdo tjetër në vend 45.000 lekë një orë pune. Shqipëria në krizë, Ardian Fullani merr 45.000 lekë në orë ose 360.000 lekë në ditë, shkruan Braça në rrjetin social.